tane içti. Direkt onu yemeye tavsiye ederim. Hadi çıkalım. Oho. Ta gjithë dhe rengati për sërinë. Allah e ma shumë ti se komuna, Allah të kërë. 4-10 vjetë të të prurë. Ga dalë se këtëne herë. Së gjenë, në dita, së gjenë. Vikti Prishtin e ka një histori të kaluar, ku kryesisht viteve 4-5, dhe më thonë natë jemi këtu, kanë qenë zyret në të kohë, ndërsa poshtë kanë qenë Burgosurit. Në histori si harrohet gjithmonë riciklohet. Do të thotë, kjo është ajo që ka vlerë e ushtrisë shtrimtare të Kosovës para 21 vite, si as kush as bën të acenaj, as ta mohoj. E ka mbyllë këtë epokë që shqiptarët mund të plasin çka dojnë, të bëjnë çfarë dojnë brenda kurrizave ligjore, janë të lirë. Nuk ka më pushtus, nuk ka më robrus. Moshën e juj, shumica e trive që kam pas mendim e komtar, edhe flamurin komtar, veç e kam pas zemrin shumë përk, pas naqë. Që një bivje në Burgos, po jam po të në gjuhën Shqipe, përsa me pasu të fremë. Alim Svahi. Në në mërë cilit popullë. Kë më nuk eksistan. Kjo më nuk eksistan. E u që këja e kërë të. Veç në Auschwitz, jenë nga ndo dhoma, ku i kanë izolu. Që këto janë? Nota, ha? Po. Mësoj me këtu dikën prej Universitetit Prishtinës, nëni prej profesore me deshifru, se edhe linëzirëm tingët. Po në që shpomenohet mu planifiku këtë projekt. Kom bishkrimi tjera. Ka dhe ndirë. Ali. Ali Shala. Adi.